Ka mbëritur në Pogradec mamografia e lëvizshme, si pjesë e turit që kjo njësi bën në të gjithë vendin, me qëllim ndërgjegjësimin e grave dhe vajzave për zbulimin e hershëm të kancerit të gjirit. Tashmë të gjitha gratë të cilat janë mbi moshën 40 vjeç mund të kryen falas këtë ekzaminim. Shërbimet që ofrojnë janë mamografit për gratë të moshës mbi 40 vjeç. Gratë duhet të paraqiten pranë një VGSH-s me kartën e identitetit, të bëjnë regjistrimin një ditë më parë që ekzaminimi të kryhet ditën e nismës. Koha që do të qëndrojë është e përcaktuar nga Ministria e Shëndetësisë dhe do të jetë këtë javë dhe javën tjetër. Pranë kësaj njësie kryen rreth 15 ekzaminime çdo ditë, teksa nga viti në vit vjet re një rritje interesit të grave për të bërë këtë kontroll rutinë. Ka gra të cilat janë me probleme dhe vazhdojnë ndiqen çdo vit. Gratë janë sensibilizuar tashmë, e dinë që mamografia është e domosdoshme për të kontrolluar veten. Gjithsesi ne prapë ftojmë që të paraqiten pranë një VGSH-s, të bëjnë një depistim, edhe nëse ato kanë probleme, është thjesht një kontroll i domosdoshëm që duhet për gratë. Mamografia e lëvizshme, e cila ndodhet tek ambientet e njësisë vendore të kujdesit shëndetësor, do të qëndrojë në Pogradec për 2 javë.